Shikues të nderuar, mirëmrama. Sonte e kam musafir special një burrë të madh. Një plak t'urtë të meçur një pleqnar. Pasha Zotin, ky u rrit gjithmonë me metodën e odës, jo me metodën e Facebookit qysh po rriten këta të rinjtë. Ky ka mesele shumë. Ka mesele ma shumë se politikanë që kanë premtime gjatë fushatës. Se vallahi këto me shti n'Parlamentin e Kosovës, 120 deputet t'i ban me fol vetë me veti. Se a di shka, i përshtatet tonëve, vendit, ambientit, kuvendit, plakut, fëmis e të rit. Sonte në sofër na ka nderu plaku jonë Mark Berisha. Mark Pjetër Berisha i cili na ka ardhë nga Dobërdoli i Klinës ekstra për në sofër të Salihut. Baci Mark, mirë mrama, mirë se na ke ardhë. Po, mirë se të kom gjetë, bac. Qysh je? Mirë, pa A je lodhë? Mirë prej Zotit. Qysh je me po, po, shnet? Mirë, ka dashtë Zoti jam. Sa vjet i bone, Baci Mark? I bona, bac, 88. 88? Po. Mashallah të koftë. Faleminderit. Bac, mas pari, kam dëshirë që t'ju falenderoj për ftesë. E dyta, t'ju falenderoj radio televizionit juj. Faleminderit, Baci Mark. Se kam qef çdo njeri shqiptar që merret me diçka që të ka sukses, ha? e t'i përnjet marë, edhe më pëlqeni ma shumë se po ju interesojnë do sene të vjetra, po ju interesojnë do pleq, me ja marrë do fjalë se ndash me të kallzu, plaki është sukur parja. Paren me lonë shumë, edhe të vjetruat edhe i hup vlera. Sa është o plaki? Se mjeli sa pak i fort, dikur ai të hec. Hec, pa thua. Kon. E baci po t'i thot dy fjalë. Si sa i thojnë sofër shqiptarët. Po, sofra. Edhe asnjë sen ma të madhe nuk ka pas në tokën e popullit shqiptar se sofrën. Njerëzit, kur e kanë pas xhaminë, ose kishën, më fal që po të thom, po. larg, e kanë pas ngatrresa për me bo be, e kanë pu bukën edhe krypën sofër, edhe ka bo be, sukur me konë terresë që tapit. Ha? A të kuptu çka po të Po, Baci Mark mirë shumë. E, e që kjo është ajo, që ja rrit nderën njerit, ja rrit odën njerit, ja rrit ndërgjegjen edhe moralin e qasaj familje, është që kjo. E tash, Baci Mark, a po të mungon sofra, se tash po më duket sofrat i kanë zavendësu me do tavolina nëpër sallona. A kem hala sofra? Bac, hala sofra ka dhe qaj si ka plak mren, pa sofër s'rrin. S'rrin? Nuk mundet me nejtë. Ja. Tash thot dikush bjerë ujë në gotë. Plakit s'ka se me pi ujë në gotë. E ka në taz. Taz. Ah, peshe. Në taz. Në taz. Pse o kjo? Ha. Se ka bo vaki se gotë nuk, gota është e pabesë. Me të pshtu pi dure, apo thehet. Po. Tazi edhe me t'ra nuk thehet. Prap apet çohet nalt. Apet çohet nalt, qajo apet pin ujë me sa po. Jo, Baci Mark, se na knaqe, një është lirë, rri mirë si me kon midis Dobërdolit. Unë gjithmonë rri shlirë kur do të shkoj se jashtë ku folet shqipja, unë jam i lirë. Ku folet tjetër gjuhë, nuk e njoh. Ah. Nuk di tjera gjuhë. Baci Mark, qysh pe sheh ti, na si popull, a po e harrojmë traditën, a po e rujmë traditën? Qyre bac, se tradita, kurrë s'ka me hup e popullit shqiptar, nuk besoj. Po, është tu voglu, është tu lonë pak onësh. Ha? Çdo sen që është e vlefshme mos e largo. Edhe sa ma shpesh me pas shkru me lexue. Se mos e harro. Se të vynë. Po. Po. Se janë thonë përpara, bacë, kërkoj falje këtu. Jo, bacë. E kanë thonë burri e ka fjalën. Kali e ka shalën. Deti e ka valën. A po sheh çfarë fjalë që në konë tu? Të mira e me ven. A, jo në mund shluj? Jo s'ban heq, ka do me dalë pi qatyne. Jo, po s'ki ka, se qështu o? E tash këtu, ku i ki mo atu? Po thu nuk janë, a? Po nuk ki me kom i dhenë, o bacë. Se unë ma du me gjetë një njeri. E minu shtu si po i flas që tu ju faleminderit për pritje, për muhabete, për gjitha. Na ke nderu. Nuk ki me konë se lisi në Zabel është me gjithë degë. Po mjeshtri kur ta merr, e krasit, e dhen, e ban marak edhe e qet ku do në shpi. Qështu janë fjalët, me konë du m'i dhenë unë, me të bo, sakica pa cokat, thëshin, jam tu shku te filoni, te Brahim Uka, se mu ka bo sakica pa cokat, ai nuk e kish sakicën hiç me veti, po dojke trunt pak, mi nreq mi në terezi, se më ka lujt për i këtunit, thojke po shkoj pi cokati pak. Trunt? Trunt, po, trunve u kanë thonë sakicë. Po shkoj për cokati pak, Se le të më pret pak ma mirë. Kjo që është konë përpara. Baci Mark, tash qysh pe sheh ti, a kem oda të mjaftushme, ose nashta oda kim, po a kem burra si ti me nejt nëpër oda? Bac, me të kallzu shkurt, me e hek dushkin se në po me kur të shkosh, Na shqiptarët i kem adet, ato ka fik Zoti që ka mund qoftë i ka dek njeri, na kënje na japim gajret. A gajret jo me ia dhonë do ymyd, ati edhe pak e minimu, mos me lonë mu mërzit. Se sen që të gjonë s'mund është minimu gjonë. E ka pas. Na kënena, shka i të lypë ti, e shka po dënë. Pasha Zotin, veç jem tu i dhonë veti gajret. e me koma bacë. Pa po hade ban me ti katër vetë, rrit një vend, dikun, shka dushki? Kotë. S'mun, s'mun i gjonë. S'mun i gjonë. Si janë? Si janë, s'ki? E qysh u ka mirë pritja këtu në herët nëpër oda, e qysh a tash? Qyre, Nashta unë jam plak edhe gaboj kur të flas. Kurrë s'gaboni jo, jo gjithmonë me vend. Musafir ma pas një popull shqiptar si që tash s'ka pas kurrë. Se ka, se është këtu, këtu. Pasuni. Po. Me hongër me pi, kurrë s'ka pas ma shumë. Si tash? Si që tash. Mirë po, mos me të knaq, si që tash, A zahër mua, nuk e di, po gaboj, nuk më ka bo vaki. Ma të knaqun jemi konë, kur kemi nejt në sofër, e ka ardhë një mshere, ne e thojmë mshere atje, po. djathit, e ka ardhë një kep e grime n'4-5 vena, e pak kryp në filxhan, ma amël më ka ardhë qajo, se më vjen sot mishi i pjekun. E ke hongër me vllazni, e ke hongër me kushëri, e ke hongër me kojshi, ke pi, kur ka shku dy dit, tri pa pa njoni tjetrin. Shka të të vyt me hongër vetëm sot. Çfarë kymetit ka ai muhabet që e ki përpara s'u ke kemi në qëtar, shka të të vyt. O tu na vyt, bac, dashnia, një. Ha. O tu na vyt, besa, dy, me pas, sikur të thash fjalën, që e ka njeri fjalën, njeri e ka fjalën. Po. Kur ta folish, me majt fjalën. Edhe me majt ka është e mirë, mos e fol fjalën e dobët, se ma fort shpojnë, kanë thonë fjalë popullore, pleqt, ma fort shpon fjala se plumi. Ha. Me të shpu fjala, nuk shnoshet kurrë. Me të shpu plumi, me shku te mjeku, për një muj ditë, qysh je konë bonsh. Çon kamë. Çon kamë dhe shnoshet. Edhe varra mshelet. E fjalës nuk mshelet. Ha. Jetë gjithmonë kurrë nuk ka m'u mshel. Ja, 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 ajo, ajo, s'ki me shka me mshel. Nuk ka mjet për ato. E ki qitë prej goje. Se pa të thonë zemra, s'ta qet goja. Zemra po të thotë fol qështu. Edhe ti kur po flet, atëherë zemrën pas fol mirë, e ki zemrën e mirë. Mirë, po pas fol keq vallai. Po Zoti që aty dije se nuk e ki në terezi punën. Jo. Këtyne herë, fjala burrit u konë ligj. E tash fjala grus është ndryshim ligji, po ta ndryshon gruja gjithqysh, a pe shkel ligjin, a po ta shkel kushtetutën, a s'po vetet ma burri, baci Mark. Kërë batë se... A nashta jam gabim unë? Jo, jo, ti e ki n'ren, po te populli shqiptar, nuk merren fort gjinia femnore nëpër gojë. Jo për havale. Ha. Po, femnës i kanë thonë, unë kërkoj falje për gjithëve, se na për jo, femna jo, të Po, baci Mark. Po i kanë thonë, flok gat e men shkurt. A i kanë thonë? Po. I kanë thonë. Nuk ka femën sot që s'është e shkollume. Nuk besoj. S'ka ma. Edhe po m'jet hatri pak në tu. Nuk ka femën sot si nuk di. Ha? Nuk ka femën sot që nuk i nuk mundet me gjetë çdo sjellje që është me nejtë me njeri. Edhe me nejtë që njeri. Sot femnat i kanë punët e veta, nuk muj me thonë gjo për to, gjithkush i ka punët e veta. Femna e ndershme e nder veten, e nder familjen, e nder burrin, e nder fisin, e nder dy katune. Ku në le, edhe ku ka shku. A po më kupton? A po veten tash ma shumë se na burrat pak. Pasha Zotin po të kallzoj, as nuk i ki 30% sot që të veten burrat jashtë gratë. He, për shë krejt po veten ato. E pse? Na, a po din ma mirë, a shka baci Mark? Jo, bac, jo. A pe, pe din kohën e sotit? Unë i kam bac të din, se unë i kam katër reja. Po. Pasha Zotin nonën me ma sha reja s'i vjen nona. Veç djalit i vjen nona. Djalit po e resja? Jo, resja, se s'i ka fajet reja, pasha Zotin. Po thu djali do të me shtrëngu. Ah, djali. Atje janë senet. Kje s'ka faj. Ky ka jo, ka. Ky këtu, ky ka bon ato për me, me ardhë ajo mund shumë që thoj. Ja, res, jo ishalla, mos e ban Zot. Me një thëmë, a, të lumtë goja, për ti... Mirë e paske, mirë e paske. A ky jam je paska keq, ka. Ky, ky, jo, këto në thras, pa e, pa e ti, ka, pa e, aja nuk më ka thonë gjonë për ti. Ku je? Ja. Qëre, nuk, ai babë që i thot djalit prishu me re, nuk o babë. Po me i thonë, ki kujdes qysh po rrin ti me to, edhe çfarë drejtimi po jep ti asaj. Se edhe ajo në formë të fëmisë. A keni të thonë, na kem thonë përpara, pleqt. Femna kur vjen mas pari, është lepër. Veç vjet të ikë, të i bo leqe punë. Dytin vit të bëhet dhelpën. A di çka dhelpna? Po. Veç të ngu e të kqyrë. Tretën sene tani të bëhet tuk. Ah. Tretën sene ja po shojrë. Se në shëzët të mon nuk mujtë me prunë këtë vend. Dete uj ku thuj erdh, u bon. Po. Se se pritës to ke lepër, si ma ke leqë. Hajde kur e po si të bo dhelpën, se si, si nejtë e gati pak, menon ma fort më s'kqyrë, boll ki kqyrë që të sene. Po e la të bo ukë. Të sene bac, kanë, du të me pas kujdes madh. Baci Mark, këty në herë ku jena shku në periuda me nejtë. Se jena ulë zotit shpisë e kem thonë, a po na kallzon naj fjalë të mirë, a naj mesele të mirë. Tash jo, tash se të shkojmë e t'ulum, zotit shpisë i thojna, kallzona passwordin e wirelessit, për me hinë telefona po, po, mu lidhë. A, qështu, atë ka ndodhë dhe ty, Baci Mark? Po, pasha Zotin. Edhe bëhet që po të kallzon një, nashta po gaboj këtu, po shka kom thonë, e kom thonë. Du me maru te dera e hymjes, një farë sanaki, me tri ata fjokat, policat që janë, edhe me mshel me çelës. Si të më vesh, ti mirë se të pruni Zoti, Folna me ty, mos ki telefon në xhep, po, si të shtu, shtine shtu. Shtine në sanak. Po, të trak. E, ai thot, mo, se për burë, mos po më thret kush. Thirrë, ta i ka vakt apet, në pos për i me të thret apet. Po, pra, se si po vjen, As mu vetë mirë nuk jo. muj, ka me nxjerr telefonin pej aty. Ama pas vortin, mu lidhë. Me njëherë ta lidhi këtu, e të flas me dikon. Po ti aty shpia jote a ki të lidhë Edhe në disa vena ki lidhë. Po ti fol more burrë, kësi huj, a i ardhë me nej me mu, e mu knosh në në me vetë, e ardhë me fol. Këtu në herë na ka lidhë miqësia. Po. Na ka lidhë miqësia. Shokt, dashamirë, tash po na lidh vajllesi. A pe sheh qysh, qysh po ndryshon bre baci Mark, tanë që po thujmë s'pe dujmë njoni tjetrin. Oj, more bac, qyre shka puna, dhe këtu, populli, pa u bind vetë, nuk mundesh me bind ti. Populli do të më kujtu shumë, shumë të bon. Se Na çka jemi shqiptarë, kemi të pedatne, ka pa Brahim Uksi ka bo vaki, a shku një musafir te një mik. Edhe janë kthy dy sofër, qatë sofër. Edhe njënën nonë, më konë Brahim Uka uqë, kanë çu Pulë edhe pite. Nena e kanë, ja kanë qitë një për pesë me hangër edhe për pesin me bukë. Që me ngjy. Po, ti e din që janë konë po. për pala. Brahim Uka për stav përmend gjithmonë edhe njëri mesën përmend e dajmë. E ka çu kryt tu i kqyrë. Tha burra, jemi një sobë, tha po. A ka zit damë këtu, jo. Aty s'kesh. Tha, a më ngoni shka të thomë, tha Brahim, ty që është gojmë, në hati te e marë tonë, s'ta ishin bojnë 20 vetë. Pa. Tha, merre ti djalë, se ko kem ma i ri, që aty merre thikën, tha, mëshoj kësaj që kem këtu ha, i mëshoj për gjysë, ra. Rash gjysën, tha kime pre. Shka të kemi? Shko quhen qatë sofën sa ti. Shko merr ma do të asoj, edhe bima këtu. Që? Tha Brahim shka bone kështu, tha na, ai zoti shpi, tha më kum dit. Tha dhe për ata, tha. Qyre, burri, tha nuk mohat as me pulë, as me pitë. Mohat me ner, me respekt, me mirëpritje, me çehre, qajo është e mojtë. Mos u marrë pula jo tas. Qështu më konë pasha nerën. Qështu i biri e këmë padhonë këto edhe ati profesorit, si disa i rahmetlia, që i ka, ka pa shkru i libër, ka më unë e libër, se ma ka çu. Po? E, këto sene baci po të thotë, unë ju kisha lutë t'rive që mos t'idhnohen me ples. Në të kanë kujdes të plest. Edhe me vetë nuk rritet veç neret. Jo, pa shumë, veç merr mësim ma shumë. Jo, po neret, mas pari neret. Qyre për çfarë djali koka se më veti. Tanin të vetë në sen edhe ma fort neret, edhe vetë merr men ma shumë diçka, se vjetërsia i ka, se ka përvoj. Edhe vetë jetë ma i ndershëm. Këtu në herë, rinis i keni dhonë men. Po, Tash, rinis po i shet men interneti, apet, se s'po na vesin fort. Qyre tash, këto punë me të kallzu shkurt, edhe janë shkjep njerëz. A janë punë vetë, musafir e sapi një hera e sheh, n'dita s'e sheh. E ai me diçka duhet më monë. Nuk janë zonë për të monë dhe as këtu, Janë zonë për të madhe, kur çohet mëngjes, djali babës, pse nuk i thot baba mu ju çove dhe a fjete hiç. E, a pe sheh? Njo. E dyta, pse nuk i thot bab, mos ki qef me çu dikun. Se je met vetën qëtu në shpi, nuk ki kërkon. Këto janë detyra e djemve. Kush o tu ja bo kuj sot? Ja. Vallaj qatu zatetet me ta e nuk i thot, a më në çove, a s'u çove, a? Hiq? Aj më s'pas mërzi si të ka po ajo bëllo. Shka u bon kështu mër baci Mark? Po qërë mër bac, kur nuk është e ren i ren, a ki po, Ku sa razia, po. Çiftilis me bo me ju prish perdet. Nuk mu e nën mon 40 me ta dhonë krejt dy jonë. Kur, ban tela sa du. Shkllon, shkllon, ban. Jo, duhet të jere minut. Perdet, perdet në venat vetë, perdet e bin terezin e telave atje edhe në 40. Dhe në ban bëtë. Shikues të nderuar, shkojmë pak me marketing e pas marketingut kthehemi në sofër me Bacin Mark. Këtu një herë thëshin, ku të dhem dhomi shkon guha. Jo, ku të dhem dhomi shkon Dentline. Për dham të mirë, të rahatshëm, e të shëndosh, E n'dashi me kesh mirë e shlirë qështu si une, për këtë kujdeset Dentline. Dentline e cila gjindet në Prishtinë në rrugën B. Dentline. Arjani Company, lider në vend, lider për projektim, prodhim dhe ndërtim. Baba më thejke, Biro, Ka të shkojsh bane bre kaj shpi. A qe Arjani Company ka po shkojke po marojke banesa. Banesa në Vushtrri, banesa në Mitrovicë, banesa në Prishtinë, e tash edhe banesa në zemër të Obiliqit, Arjani Company. Mishtore Xhoshkun nuk ta le sofrën thatë. Te Mishtore Xhoshkun i gjeni gjitha produktet e mishit. A qe ju që nuk muni edhe nuk keni kohë me pregadit, te Mishtore Xhoshkun të gjitha produktet i gjeni të gatshme. Nuk keni nevojë m'u lodhë hiç për 5 minuta pregaditet. Që Qe, pasul Xhoshkun, për 5 minuta, ha, e me të knaq. Gullash Xhoshkun, për 5 minuta, hazër. Qofte Xhoshkun, për 5 minuta ki hazër. Edhe patate Xhoshkun, për 5 minuta, krejt i kini të gatshëm. Te Mishtore Xhoshkun i gjoni gjitha produktet. I gjoni në Prizren, si dhe në Prishtinë, në rrugën Muharrem Fejza. Mishtore Xhoshkun, kurrë nuk ta len sofrën thatë. Në shpi teme nuk po muj me nejt ma pa përkthys. Krejt shpia me gjuhë të huja. Djali me gjuhë të huj, reja me gjuhë të huj, mesat me gjuhë të huj, nipat me gjuhë të huj, ani edhe gruja me gjuhë të huj, veç unë i shkreti jom i tangall. Edhe unë tash prej inatit tyne kam i mësu 10 gjuhë të huja. Se e kam mësu edhe venin, edhe adresën, edhe shkollën. Shkolla e gjuhëve të huja, Renault Kurs. Te Renault Kurs hin pa asnjë gjuhë të huj e del me 10 gjuhë të huja. E gjoni në Prishtinë në rrugën Muharrem Fejza dhe në pikën tash ma të re në Fushë Kosovë në lagjen Eliza. Renault Kurs. Gjithmonë kom pas qef në kerre të mira. Kerre të rahatshme, kerre taman për pleq komode, që edhe kur t'i grash, as kafen mos me ta derdh. Krejt këto kerre të mira i gjoni ku tjetër, në Zvicër, te baba i kerreve te Muj Auto Center. Te Muj Auto Center shkoni kom e ktheni me kerr. Muj Auto Center. Metalbau, nishi është për prodhimin e gjitha produkteve metalike. Shka ta sheh syni po ta marojke Metalbau. Dyrë të hekrit të mira, metalike. Gilindera për ballkon shumë të mira. Rrethoja për oborr. Konstruksione metalike. Të gjitha i gjoni te Metalbau. Metalbau jo se punon e vepron e monton në krejt Kosovën, por në krejt diasporën, shumë shpejt edhe në Amerikë. Metalbau i cili gjindet në Bërnicë, në rrugën Vjosa, Metalbau. Reno Muqiqi and Bllaca, s'ka ma i fort. Ju mo në përfundim se mjeshtri i keq ta gërdit edhe kerrin. A që une, ju mra në mjeshtër të mirë e në servis të mirë, se zort në bark po ja de kerrit. Reno Muqiqi and Bllaca, i specializuar për kerre franceze. Reno, Nissan edhe Dacia, Shumë lehtë e gjoni, në magjistralen Prishtinë-Mitrovicë, në kilometrin e tretë në Shkabaj. Reno Muqiqi and Bllaca, vazhdojmë! Gjithmonë pasulin e kum hongër ka një kokër, ka një kokër. A tash pasulit po ja ha krejt kokrat. A e dini pse? Se tash jom ra n'pasul të mirë, Në pasul shëndetshëm, e cili zihet me një valë. Pasuli e jona. E mas pasulit çka shkon? Shkon një çaj i mirë. Çaj e jona. Edhe musafirët se pe din se e pi çajin e jona. E jona brand nga Emona Center, s'po ma lëshojnë derën. Çaj e jona nga Emona Center. E tash po shkojmë pak në Hanover, Gjermanisë. Kush doni me ardhë me mu, hajde po shkojmë. Po shkojmë te një firmë shqiptare, te një firmë shumë serioze. Po shkojmë te Zmajlaj. Zmajlaj Bau, e cila merret me të gjitha llojet e ndërtimeve. Po marojke prej A-së deri në Zh. Ani e ka dhe Zmajlaj Haustechnik, e cila merret me instalimin e rrymës, ujit dhe nxemjes. A, për nxemje këta ishin kapaki. Këta po ta nxeshin Hanoverin me gjithë rrethinë. Zmajlaj. E tash po nalëm pak në Klinë. Shka t'ju duhet prej elektronikës, krejt i gjoni te Bujar Electronics. Te Bujar Electronics i gjoni edhe gjitha llojet e klimave. Qysh më thojnë fëmija jem ti je baba, edhe Bujar Electronics për klima është baba. Bujar Electronics po zgjerohet dita ditës. Tash me pika të reja në Pejë edhe në Prizren, mos harrojmë. Bujar Electronics në Klinë e ka edhe restoranin e vet. Restorant i mirë, restorant familjar, me shërbim të mirë, shërbim cilësor. Lord Be Grill, e cila gjindet në Klinë në rrugën Abedin Rexha. Francezët Hala menojnë edhe thojnë se baba i kerreve franceze është francezi. Gabim e kanë. Baba i kerreve franceze është Auto Eni, servis i specializuar për kerre franceze, për Peugeot edhe për Citroena. Le se e ban servisin e krejt këtyne kerreve, po edhe shet kerre të mira. Auto Eni i cili gjindet magjistralen Prishtinë-Mitrovicë, në kilometrin e 5 në Mazgit. Auto Eni. E pas marketingut kthehemi në sofër llaf e muhabet me pleqnarin tonë me Bacin Mark. Baci Mark, je shku shumë nëpër rrota. A njeh naj plak se ka fol shumë e s'ka thonë kurgjo hiç. Si qëta politikantë. Po. Jo. S'ka dit as ku me hi, as ku me dal, veç ka lëshu fjalë. A ka si plaki Baci Mark në ditë sodit? Ban që ka, po qyre bac çka po thonë. Njeri i meçëm, gjithë shkojt i baliq. Njeri i padijshëm, hin pa i thonë kërkush. Po kupton? Po, fort mirë. E, tash, një rast u konë, një vend, edhe u përlanë dy vetë nërmjet veti, edhe njoni po i thotë shoqit, pazar u konë. Tha, pasha Zotin, dyja djemin, po nuk kom me i fol. Ani. Tha, pasha Zotin, njoni ju kthy atij, tha pe di, tha si paske qef që ata kry me bo tram me dikon, tha po me mu jo. Tha me mu s'e bone tram, tha kështu është gjojnë që ti në një. Dhe me kësi paske qef mu përla me dikon, po unë i s'jam aj. Mi shti brinat. Po, qyre, ka njeri si janë shku pa u thirrë hiç katuni, Kur ka ni, ka ardhë filani, musafir në filan veni, janë shku, veç me ngu fjalë të mira. Të meçme. Të meçme. Edhe kanë thonë pleqtë përpara. Kur vjen gjinja meçëm, merri fëmin e lej te trapazani, i thojshim trapazan, poshtë te dera. Kur të vinë ata si s'din, qiti përjashta. Jashta. Mos i le mren, se ja morin tabiatin e këtij që t'erdh. E ju begeniset në sen e u jetë, se ma kallaj me morë të keqen se të mirën. Po, bash. Jo, jo, e ki kallaj, se ke njonin të poshtë dhe jetë kallaj. Që me bon për pjesë, e thuj. E, tash, këtu janë punë, bo që po të thotë. Që ky popull, Përpara kanë thonë qysh është shteti është mileti. A kanë thonë? Po. Qysh është hoxha është xhemati. Po. Kjo është popullore. Sot, ma s'forti mo, ku o kriza është Të qëta që nuk i kanë punë n'terezi, mes veti, me shtetin. Se po na prin kryt venit atje. Kryt venit atje. E ku, pse s'po bohen bashkë ta baci Mark? Qyre baci? Pse? Qyre shka puna? Se njeri kur do me vjedh, ka qef me vjedh vetën, e jo vetë i dyti i treti. Ah, se del ma shumë. Del ma shumë, e me vjedh me aton do të me do dhe i tutët që ka të zënë. Ah, këshore, këni po, po thu po ndodhë dhe qa janë ditë sot e të na? Po, sha, që të sufër se s'ka më të madhe se këto. Asnjë njeri nuk e ki sot, se nashta po gaboj që po tham, po edhe nërsynë tham, nuk janë tu do shtet. Jo, pushtet. Pushtet. Pushtet, mbuj, su ke mbuj në but. E mos me lëshu kurrë. Edhe mos me lëshu këtë vend hiq, edhe me bo shka du. Po ku ke gjetë, në çfarë veni ka, në cilën qeveri o bon, ku ka ndodhë puna, shqiptarët nërmjet veti, se hajde pilon, kem do serbë, po s'janë tu i vetë fort, ata i kanë punë të veta, janë tu munu në atë krajën e vet. Se një vjet a bohet në shkurt se janë bo zgjedhjet. S'kem qeveri. A ka qeveri? S'ka. E pse bac? Pse s'po mujnë mu bo bashkë, mu razit? E pse për shkoj? Qaja se e përmene ti? Ore bac. Një mas pari s'kanë besë mes veti. Dyta s'kanë dashni, nuk janë shqiptarë të vërtetë. Në gojë muj mi thonë. Ti që nuk e don shtetin tonë, nuk don me afru popullin tonë, nuk don me i pru senet tua në terezi, kush je ti? Kush je ti? A pe din ti pe familjes teme, pe 1919 e tek të në 46-ën, 7 anëtarë familjes, familjes teme janë hek. A e din? Janë shku. Po, dy Serbia, Serbia e parë dhe e dyta, mi ka hek. Edhe s'jam pishman me shku apet vetë. Po, Kosova, do të me konë Kosovë, do të me konë shtet, do të me konë sikur vllau me vllau, me ditë njoni shka ka tjetrin, po më rëmbat një gjak janë, një po. vllau janë, po shka janë tu dashtë? Pse s'po bashkohen mu bo bashkë e me ecë përpara? Kush pe han pe ha populli këni? Po populli të vujt. Po dhe se për ata qysh e lypshin le ta gjojnë. More që që ata, ata, ata përplasën e përplasën apet, se thëshin të nëherë kur u bajke lufta, u afrojshin oficirët në promë, tha ne ishin bashkë. Tha thëshin sa t'u vranë ty, sa ty. S'ishin ushtë ata për ushtri fort. E që din, me mujtë me grabit e kënej ne ishin bashkë apet. Këtu, Vaci po të thot, mas pari mo, po të kallzoj për senet vjetra, bile m'ka met marak, e më konë tu dash me ta pru, po që e kom harru. Një zhgedh, a din shka zhgedha? Po, more, qysh ja? Edhe përmen. A din shka përmena? Përmena? E. Një, apo ma një më pak. Përmena si livrojshëm. Ha, po, tash, po, po. Pasha Zotit gase me kum lonë. Ani, apet tjetër herë. Tjetër herë. Nani kum lonë. Tjetër herë kena mi morë. Kqyre çka thot ajo, përmena çka thot. Veç përmenën merre, e kqyre, qysh është krejt pej drunit, veç e ka umin e hekrit. Krejt dru e marume. Krejt dru është e marume. Asnjë sen, kun hekër s'ka. Edhe gurmat që i preshim për me lidh me ato të përmenë, si ngrehet përmena, shti i thojshim, shtia përmenë, s'ke, ke ni najherë, po s'e bon men, është ati i ri. Edhe ato e preshim meq, e dredhshëm, e bajshëm guzhëm, i thojshim guzhma përmenë, për me ngre me to. Hekër ka pas umin, umi thujnë ati si po, në po, përdhe. Po, po, si livrën, ani. Po, si livrën në po. përdhe, edhe ka pas një hekër tu kjo si kapët zhgedha, për mos, mos, me koni drunit, mos me e thy, a dini me, me haz. Me haz. Se tjetër hekër s'ka pas në to. Edhe i ka pas mjeshtrit se qysh me nu në terezi, Mos me ditë me nu në terezi, e thejshe përmenën. Se shkojke me moje të poshtë, ata kitë e ngreshin ti e thejshe. Pa. E druni të mund. Edhe me shka, me thupra. Qyre çfarë metode. Shpatzën e ka pas përpjetë qështu të preme, dyjet, e qitu. E këtu e ka pas zonë, qitu e qitë një copë, o konë drasë e prejshëm, e shtinshim këtu trak, E mi këtë drasë i qitshim do thupra. Tu qitë, te e kqyrë qysh po shkon. O, hala n'majet, apo don ma nalë. Se që kjo e çojke ato përpjetë. A je tu kuptu atë urzën poshtë atë që s'ka konë. Shkojke naltë. E çojke përpjetë, ti qitë, kjo e çojke përpjetë, taman kur ardhke në terezi, e lëshojshe. Mos qitë, me që aton librojshe gjithë ditën e gotë. E me ta thonë, një, po nashta mos po të marr kohë Jo, jo, pa që i marrë përsin. Po e dy vllazën ku kanë konë. Ha? Njoni punëtor, tjetri veç kalin e shalës e me shku nëpër... Me dalë, muen. Nëpër shoqnije, nëpër miqësije, i kish ata, sikur me thonë, Si janë konë burrat të vetë, sikur konë Brahim Uka, janë konë Can Lace, Dinti Bardhas Dode, këta që janë konë, tu nej bashkë. Po. Tha dhe nejshin nëpër kafe, herë nejshin Pejë, herë për Zeren, herë. Kanë pas ato me pi kaj kafe, me nej bashkë. Edhe sikur pleq në orë, me do dhe pleq një, ku ka bon vaki. Hajt, hajt, një ditë, se e patëm llafin e grave. Gratë krejt pak folin për u ka bereqet. Si, me një herë shkojnë janë gjetë burrit vetë. Sikur me konë tu i ra. I thot, more, thot, ti njeri, ti plase tu punu, e ai veç me kalit shalë tu shetit. Thot, po e ka zanat, për sa to, e unë e kom zanat qëto. Thot, pasha Zotin, e ki, thot, veç mu, po duhet me t'i la çorapt, se i bajke me lloq, e po duhet me t'i la, e me t'i terë në sinxhirë, o thë gjënë sinxhirë të zjarmit që janë konë. Po. Në ta me t'i vjerë, te në sabah me t'u terë, për me t'i bon për nesër. Edhe apongat po duhet me t'i la, se aponga gogisht janë konë atëherë, u kanë thonë, lëkurës. Po. Për pas ka pa mush me një ditë, e thot vlla, thot pasha Zotin vlla. Qështa, qështa? Nesër, unë du me shku me kali ku ki venin, ti kallzom, çfarë veni kini me shku, thot, ti ki me punu këta. Hani, ku, për vlla, po pasha Zotin s'di. Hajt pravoje. Hajt, oh. edhe ti pak, ta dish shka jem tu hek unë. Ky dhe zanot hiq, si shkon e len pak ma thellë përmenën, ata ja këpusin këtë guzhmën e përmenë, si thash pare guzhëm, prejshëm në megje dreshëm. I këputet, ajo ky tash me maru, ha, s'den. S'ka ditë. Ja. E, mi këndu jo. Shka me mo, shokën e kanë pas përpara, po, ka e nxjerr shokën e ban katër fishe, ta lidh atje, e kanë sikur guzhmën, bëngë, bëngë, bëngë. E gajnë 4-5 herë, u këput njëna të fije i herë e shokë, se u këput dyta, ato kur këputën të një renë, ato se bojnë, të këput edhe shoka. Ma shkurt s'mujti me bon ky kurgjo. Ky tu shku uz, ka shkon aty, ka po, me kalit shalës, hin tubim. Po, kuale, po, gjo, fush. Ai njonit i paska pa hup një koli, u shkoj fille në tubim. U kenë këta. Aha. E po du me të kallzu, gjithkush du të me pas zanatin e vet. Punën e vet, mos pjo po, përzi tjetërkëna. Ha, ka hup një koli, tha, mos e ka po kush për jush. Ata kur një zboni zonë, ky ngrati kur pa konë, veç qatë herë, qatë. Tha, pasha Zotin unë e kom pa koli. Tha, e, faleminderit, ti ma gjete kolin. Pasha Zotin prej teje e lypi, tha, mos lypi. Jo. I kojt jetë e qështu që, po i kallzojnë edhe ata tjerë, kolin e du. Ky është ngushë si ju kish prish lejo. Shuka. Je, shuka, le për shuk, pa e ngushë, ma thëjke nuk nëreset mo, e, vlau tash më ba kohre. Ky është ngushë për koli, si ish i borxh, Knej. Koli, knej. Erdhe, zhypi prej kolit, e, tha, vla, vlodhe, këti që ish ketë të punu, tha, vla, lirë. As kum punu, as kum bo kurgjo, tha jam lodhë, jam mërzit e mës vetish. Shko, vondo. Homre, Ha, mu ka këput ajo, tha tu, si kapet shtia për mendës, ja kom qitë shokën, tha, as shok, as qëndroj, s'kisha më shka me lidhë, tha, shumë do të s'kom punu krejt pak, pak e heqë, tha, ata kom shkele, kom prish krejt. Ai i vëlla tha ajo ka llaj krejt, çka po thu ti, tha po unë jam ma ngushtë, çka? Tha po është Zoti qështu njëri ti kish pa hupi koli. Tha e ka hupi koli, tha ka pa kush, tha çfarë kimi e konë, vallai kush që me balush, tha, i thash unë e kom pa. E më tha, Tha, pasha Zoti ti tash ja po shojnë, ki ma gjetë koli. A ki që të gjonë, do, tha, jo, hajtë, do, ato të në që unë, tha, jo, unë ma ngushtë e kom me qitë koli, se për ato të përmend, tha, e nëresi kur du, për, dy, për 10 minuta, tha, ta nëresi. Tash, ky e mor detyrën e vetë, këtë vetën, tash, i ndrunë, Apet, apet, po. po, ky si shkojnë mezë, preu një aso, e dredhi, e nëresi gurën, po livron, sa po mundë. Ai, kur shkojnë mbledhje atje, ky apet, Mironi, tha, ku është ai koli, tha, unë jam. Jo, tha, tjetër konë, tha, vllai ti jam, unë. Tha, kolin, tha, po, hajde me mu. Zhyp, shkallëve të poshtë, zhyp me shkallëve, livadha aty, kual bëllë. Tha, qyre qaj koli që atje, përshe, qatë koli në kush me balu, tha, po, që ato ka po vllau jam. Qa jo? Shko merre. Tha, jo, hajë s'o jemi. Ha? Që ato ka po, dash me mon, shko merre, s'dashte, Le. në qafe, në s'ki punë me mu. Ha, ky e kreu punën e kolit, me të bërë qeq, po e kreu, a e kreu punën e, e me këto deshta me të kallzu. Gjithkush le ta merr Zanatin e vet, punën e vet, mos të përzihet. Mos përzihet punë të huja. Puna huj. Veç puna marë. Veç mi thonë puna marë, që tjetër gjonë shko. Baci Mark, këty në herë, a ju këna gëzu suksesit dikuna? Për shembull në mahalla dikun, e ka pas një gëzim. Jenë gëzu krejt mahalla. Po, po, shumë. Bile na shku, me festu bashkë gëzimin, ja këna çu edhe i killë kafe. Po. E tash në kohë tonë, ka gëzim, le se s'i çojmë kafe, po nuk shkojmë as m'ja çel derën edhe një kafe me pi te ai. A u hup ky farë gëzimi edhe te na? Qyre më se këtu nuk ka qare se lufta pak gyrbetxhit pak u shkepen senet. Lujti puna. Dasmat janë bo nëpër kulla. Po. Se kullës i kanë thonë simbol. Simbol. Një mas pari për familjen e tij të vetë. Simbol për vllaznillak të vetë. Simbol për katun që e ka hishu dhe katuni, se kulla e ka hishu katuni. A konë që shdo? Po. Kush e të pas e marusët? Ja. Që ato shka janë edhe s'po mujnë mi majt. E le me A maru. keni tash. fjallë ti të thonë. Kullën e maron, kulla e don edhe bylbylin. Në ballë të gjakit. E, e, kjo është barbat. Kulla do bylbylin aty. S'kema bylbyla. Ku, ku mi morë? Hajtë ka zëmë ti mu, ku me mre? Marrë ke sakicën sot me më thy. Jo, valla. Ku? Jo. S'ki ku e mren? S'ka. Se si mu bajke pa, pak, pa të kot, me njëherë shkosh na, në zatecna me Ramadasonin, po. në me një kavdylin, në me Maxhun Keqonin, në me një konë që është koni në orë zotit edhe i meqëm edhe i dishëm edhe i shpis, edhe shpijak. Me ato me një herë që sa, sikur të qilë, u thëshim këtë nërë. Po. Sin të qilë, ma mreke sakicën. E të kacë na unë që aty, tak, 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 edhe erës na pishpije, për një javë ditë e kena punën po. të rezi me krytem. Pasi marë, ka o ko ma mirë atëherë ku në shpi e kena pas një kulet, a tash ku kanë tonë kuleta nëpër shpija. Tash bacë, Që çka po të të baci? Ty në herë përpara, shpia robit, kur ka lypë dikush mu da prej shpisë madhe. Prej bashkallakut. Prej bashkallakut, kurrë s'ka thonë që du mu da. Ha. Kurrë. Po, veç i zoti shpisë e ka pas shallin n'kry. Ta tjertë, veç ka push, së unë. Se më s'kujto se dhe unë di me lidhë shallin. Dy shalla kur të bëhet, nuk o mirë. S'ka ma kurgjo atë. Ja. E, kur ah. do i ke mu do, e lidh ke shallin ky. I dyti. Mu do. I zoti shpisë, si e pa ke shallin kry, e di ke për shka ka qitë. I që kullë ke. Po, edhe thoj ke moshit, në promit, ju të rritë shko bini, E ti e ti me emën, ju më shkoni më ro. Mas darke, hajde, kem një farë neje Kem pak neje, kem, ko me bisedu diçka me ju. Edhe tani t'ju kthej ke këti. Se të shallë, a të ka dhimë të kryt, a ki për nevoj. Po dy sene s'ka mo. Ajo për nevoj, fol. Qa ka? Valla kom qef mu da. Ah, haliku. S'ka pas mo atëherë. Që çfarë shenjësh janë konë përpara. Pa e ka duk, as pa ditë kush prej shpije, as pa ditë kush prej miqësie. Veç shalli. A nove po, e dy shalla. Si thot ti për badifuka. Ha. Një badifuk ka bo vaki njeri, on li, on rrit, edhe i ka bo 70 vjet edhe pare në dorë të vet s'ka pas kurrë. A e beson ti këto? Kurrë? S'ka pas nevoj me shku në shehër. Jo. I zoti shpisë i ka kry. S'ka pas nevoj me çu te miki, i zoti shpisë i ka kry. S'ka pas nevoj me pas borxh diçka, i ka la i zoti shpisë. Harqin u shku i zoti shpisë, jau ka pru. Krejt jau ka pru i zoti shpisë, e paret për shka këtyne. Hajt për shka. Kur ka pas me shku dikun, apo me e pak pare se ku me shku çka, po që. Ja, ja ka kthy edhe kusurin. Pa. Centin s'ta ka nalë? Ja, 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 qëto i kom harxhit, qëto më kanë metë që. Teprica. Po, se ky as s'ka di çka me bo me tu. Ja, se ka di që i vynë mo, heq. Këti i vynë apet zotit shpisë. Po, bacë. Unë po të kallzoj se ka thonë, Sofa Abrahimit ka pa thonë, tha pasha Zotin, unë e di, tha se u ka rallak kem, tha po nere burrni kem. Se fukarallak po, tha po nere burrni ka. Tash pare ka boll, sene ka boll, po që ke dyta, o pak ma mo. Këtë dhe boll. A na ka kap një farë xhelozie nërmje veti, baci Marik? Po i bac, mas forti mo, që kjo të i prish gjinë. Po doj me hangër njëni tjetër, ose s'po doj me po mirë. Xhelozia ti më s'meno se xhelozia është smuje e pashërushme. Se s'ka sen ma të keqe se xhelozi. Tu na përpara kem thonë, me një xhelozi vonë ka dalë, me thonë xhelozi. Po hasretxhi. A i kem thonë që Po, po tash e ka ndryshu pak. Po pak. Është hasretxhi, s'ka qef me të pa mirë, s'po, s'ka qef me të pa marë. Tu ecë përpara, tu përparue. Po, po, ta kojnë, ma shkurti në Ta kojnë Ta kojnë Qëtu e konë. E tash kjo, kjo edhe për trup tina, edhe për shpirt tina, edhe për familje tina, kush o xheloz, maje men çka po thotë Baci Mark, nashta sot po shihemi me Zotin dikur shihëm, se unë jam sot për nesër, 88 vjet jam këtu. Mashallah të koftë. Pasha Zotin, s'ka me pa hajr ajo shpi, s'ka me pa hajr ai njeri. Me Zot po të bëj be, kush është xheloz. Se ajo smuje. Po, e pashërushme. Jo, s'shërohet hiç. Ja, ja, ja. Ka të kiti. Tana mund është me hek, ato s'me hekur. Je le me to. I ki bojnë vetë në fillim edhe. Ki me dek me ta. Me to bashkë. Ashtu. Haj me det, haj. Çka do me bo me po? Baci Mark, a lexon? Kur? Ti, a lexon naj sen, a, a ki naj poezi të mira, naj vjershë të mira? Une me lexu, dash me të lexu, kurgjë mos mi pas, për mi 30 libra i kam. Edhe me çdo vend ku jem shku, n'dash Shqipni, n'dash ka ku kërku, pasha Zotin edhe shumë i kom dhurata, ma shumë se, se kështu. Se kom marak në tu. Libra është çdo sen të e. Dhe tash, për shka thujnë, pse ka metë kanuni Lek Dukagjini? Kjo konë edhe para Lekës, kanuni o konë. Ka po sene. Skënderbeu, a konë para Lek Dukagjini? Ai me kanun, kanuni thojnë është, qysh me thonë, statut, program i shtetit, ligj. Ligj. Se populli o konë i pashkollë. Nuk kanë ditë, kanë bo kallaj ngatrresa ndërmjet veti. E ja u ka qitë këto, si me pas kasavecin prek qësajde, shteti, shtin mrena, nuk t'i vetë letrat. A e din përpara ti se nuk o konë gjaki për gjak. Për një njeri t'mirë, për shembull, njeri t'mençëm, Sikur ti, për shembull, që je, nëse ban Zot me gjithë diçka ty, o du tre vetë m'i vra. Ha. Se tre të s'bojnë sa ky. Ti, sa vlera tina. Sa vlera tina. E Lek Dukagjini e ka bo gjak për gjak. Pse e boni? Se i thanë kur e filloi kanunin edhe të e se ata me nena është kanuni. Sikur neni, sikur këta që e kanë ligjin të na, edhe kanuni ka nenat e vet. I kanë thonë, thot, ti, thot, je tu bo qështu, thot, po ti, a ke njoftë hiç babën tonë? Thot, po, unë i vogël, unë, kur më ka dek baba. Po tani nonën a ki gjallë, po, shko vete. Ai babën nuk e paska pas qashtu. Sikur vetë, po. kuptu. E për shta kanë thonë, pej të mirit i keqit, pej të keqit i mirit. Edhe ky shpatën, po. Lek Dukagjin mo, ky atëherë konë edhe komandant, shpatën në trak, e të nona vetë, u shkojnë pranë. Nonë të pa e konë, e adhuj, e ki shpatën fakt, ta. Pasha Zotin që s'më ka zo drejt, edhe me më bon bi. Me se shpatë pa ta hek kryt çka s'ka bo më baki, kush kur nonën me, me pre, unë e kom me të pre. Drejt me më kanë. Vol birë, shka u bo. Kush të paska idhnua, shka paska. Ha, ty të kom nonë e di. Babë kam kom pas. Po, dhe tash i kajti borti, se ata i thanë babën se ke pas që ka as fortë si sikur ti vetë si e dolë. Pa as të meqëm kështu. Qysh, babën kom kom pas, babën ki pas pilionin. Ha, mos që më koni tjetër kuj. Ue. E, po qëtu po i prek ato. Ha, bje, shka, shka beson ti me të bo be? Se nonat mas fort të thëshin pasha zinjtë se të kom dhonë. Kur të bëjnë ke besë aty, ti mo ma nej ku. U kry aja. Jo pa, e që ata të ka rritë, se ti të gjonë shka të rriti ty. Të janë një si pej aty i të ku të thash, e tek të në të buka, të sofra, e të sytë e bolit, si sem ka folë Zoti, jashtë me babë tonë se me konë punë s'kom pas ku. E, tha shto e lypa, shtini, a pet shpatën. Këtu, shkoj të një të vim, tha qërë burra. Prej sodit e të mas, tha gjaki është për gjak. Si i miri, si i keqi, njeri është për gjak. Për gjak. Se prej të mirit, po dal ka i keqi. Prej të keqit i miri. Hajde bo. Qa është është? A, a ki po kurt, a janë të dolë të na njojtë. As një s'del qift. Ti, a ki Hasarin s'ki mujtë me mri? Jo, jo s'ko mujtë. As Ukën? Jo, jo. A do me të bo besit nër 2 metra as njonin së konë? As Hasarin, as Ukën. Sa si burra shë po. Që ma i shkurt të konë Brahimi, që unë moj mend tret. Sot, i këshyrë tjetër e kur. Kjo tjetër del ma e nalë, tash del të bacit Ramadan, baci Ramadan nuk e konë ma gatë se ti. Jo. Djelta e ka ma të maj se vetë. Qërë gjitha kështu. Ndryshojnë, qysh ja? Krejt, kështu, kështu. A njoni kish pa thonë, Allah hile do me të vetë diçka, tha, a mund është me ditë, tha, falna Zot, të se po im gjëna, tha, shka ban Zoti. E, shka, a jenë menë mërë, shka vete, a po është Zoti, tha, po më ka dhërë, shka ban Zoti. Këta është të lëshu be, edhe shka ban Zoti, kush e din shka ban Zoti, e Zoti e Zot. I po është më falë. Unë nalë tha, po, më birë, po të ka të zoj, a i ri. A Zoti, tha, maron shkallë. A shka i ka ato? A për çiftin tonë. Po, tha se, herë me hypë nalt, herë me ra poshtë. A për qëta, tha e ka. Edhe populli, edhe njerëzit, edhe krejt, veç shkollët janë. Edhe shkon nalt, edhe, edhe bje poshtë. Ti mëse rujsh vetë veten. Shtatë vllazën mi pas mujnë me të rujtë. Kur s'e rujsh veten. Se s'e run ti veten. Baci Mark, për fund deshta e kum ni ni poezi shumë të mirë tonën për 28 nëntor. Harku. A po na shikuesve tonë, a po jau demonstron pak? Ajo bac, nuk e kom thonë une, po e kom mësu. Që kur e ke mësu? Kjo pej 43-ës. 43-ës, baci Mark? Që besës ki rrenë. E ja ke përshtat kohës tonë, bash. Se 44 ka fillu lufta, bac, a e din. 45-ën o konë partia komuniste në Kosovë. Po. A e din? Po. E, 8 43-ën o konë Shqipnia këtu. Na çojshim pula në keu, çojshim kingjat pjekun, çojshim sene me bon festim atje u bajnë në keu, se keva konë qendër atë. Po. Edhe mas kevës Rahoveci, merre me mena, a konë qështu? Po, qashtu to, pesë, po. Këto qështu janë. E këto ka pos djali i axhës tem me mësu, me dhonë në shfaqje në keu. Në shfaqje. Po atëherë i thashë në shfaqje. Po, po. Edhe e kish pa morë shkru atje, edhe në librin, po edhe të shkru me qysh ja kish shkru mësusi. Edhe ai e lexojke, E mshefke ato, ha. e tash me thonë kështu pa to, apo mundet me di. Ai fol, Unë ja prisha do kingja, se i rujshëm bashkë. Unë i vatër atëherë s'i kom pas 6 vjetë. 5, 6, ma shumë hiç. E ai tu mësu ato, e unë tu e ngu. Huh. Ai tu mësu, unë tu e ngu. Kur bajke naj ven se u nalke, ja nimojsha unë pe atje. Qështu, o baci, baci thojnë atina, se është para me, i, ki, i kish 10 vjetë, bac qëtu e lo, po qështu, a pe din ti ja? Po i vëlloj të të një ty, se sen s'di, unë me lexu atje s'dishna, me që këtu përmendsh tu mësu. E këto, kjo në 43 në thonë. E ja ke përshtat tash sodit. Sodit tash, po. Pa. Për shikus tonë, a mundesh me na kallzu, baci Mark, se po, një plak 88 vjeçar, e rinia sodit, unë s'po di. Qysh i ka pas atëherë, kjo kushtet që jo duhet mu folë, edhe mu thonë, kjo thonë me teshat ushtrisë. E tu më kuptu. Po. Se e ka ata rrjeshtat i ka të ushtrisë. Po, ja ka përshtat. Asoj, e përse ta kanë shtin këto me fol, e përshta ku. E mi pas teshat e ushtrisë e senet, i ban sukurokone. Ama, del mas bukuri. Mas bukuri, tana senet. Po, që ka thonë, e tha, kur so, Se ki kingjën edhe pulë mundësh me pre. Po, po. E këtu, këtu kur s'mundësh s'i ki ato mundësh edhe kështu. Po, qysh jep qështu, thuj, gjithë ve. Qef. Po, baci Mark valloj me gjithë qef. Kjo thuhet kështu, baci se kjo ti pe din sa vjet i kur o konë 43 Oh, ho, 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 ho. E, unë jam i vjetër, tash i vjetër edhe harron e sen, është. Kjo thot aty që ja ka kry rrjeshtin ushtari. Si kry rrjesht e ka pas kryt. E tash po ta tham qysh thuhet krejt. Hajde. Ushtari. Vesh edhe ngjesh sikur ushtar. Shpat për bri e push nër dur me një rreshtnime në këtë krahnor. Rreshtnime u kanë thonë nga smoska këto që kanë pas për marë. Shifni, burra, po ju tham, kqyrni se sa i bukur jam me ato tesha. Por mu sot me erdhi dita, Me luftue, me luftu si Mujë Krasniqi edhe Adem Jashari. Si Muja Ademi me luftu për vend tonë këtë dhe, këtë dhe, këtë dhe të beku. Paç kjo... Bravo të koftë, Baci Mark. O, të faleminderit, bac. Na ke nderu, tej mase. Kush i nderu me të ndershëm gjithmonë. Erdhëm edhe në fund të emisionit. A ki naj mesazh për rinin tonë, edhe për qytetarët tonë, edhe për katunin tonë? Që katuni është në rregull, nuk o keq, se tash baco, O bo zor, në shpi tonë me folë, që jemi shku të kojshi. Le ma thënë kojshi me dala ne. A pe din të. Mesazhi jem është ky, ju kisha lut, mas pari mo, udhëheqësa kryesor, qësaj Kosove, qëtij shtetit Kosovar. A kanë familje, a kanë fëmi, Le të besojnë n'kry tyne, shpirt tyne, le ta di çka janë çfarë veprash janë tu i lonë atyne. Se baco kanë thonë në atë vend ku vjedh i zoti shpisë, ajo shpi përpara s'shkon. A kanë thonë? Po. A ka shku përpara kush ka vjedhë? Ja kurrë hiç. Kur nuk shkon ajo? Ja, nuk shkon. Këta le të hekin mas pari mo xhelozin mes veti. Po në kenë dashni qaj që ta merr me shku nesër, me shku me ja bon për arë, qaj që ka fitu. Qaj është shqiptarizëm. Qaj ka prek në komit shqiptar. Që ky si shkon me ja bo, ky nuk o i komit shqiptar. Ky është xheloz, ky është i ardhë në pse s'ka fitu vetë. O jaran, kush fiton o vllai joni? Kush fiton o gjak i joni? Kush fiton për popull tonë? Ju mos e leni me bo ato shka duhen tani. Se kënena vynë. Ju kisha lutë çdo populli, që të ka kujdes, tash janë zgjedhjet me dalë në votim. Po, po, po. Me vendos për fatin tonë. Për fatin tonë. Qitja qatij që e din që o tu udhëhec, e din që e ka për një mend për qitë popull. E na çon përpara. E na shkon përpara. E na mas tyne. Edhe tjerë ju kisha bo apel, edhe ju kisha lutë, mos boni xheloza, po në qatë moment, si ta dish, ka fitu që kjo parti, ma shumë se që kjo, uroja, edhe aj mos të rritet mes, po të thotë o vllazën, falenderoj popullin që më ka votu, kur do t'jetë? E pa ju, s'kam kurgjo të gjallë. Me ju bashkë i kem senet. Ai ka me konë ma burrë, shteti shkon ma përpara, punë shkojnë ma marë, edhe me, ka me konë shumë e shumë ma mirë për popullin shqiptar. Shumë mesazh i mirë, me ven. Tash nashta gaboj. Jo, s'ke gabu hiç, faleminderit për teje, e shyqyr se je mirë, na ke nderu Vaci Mark. Faleminderit shumë. Derën e ki çelë gjithmonë, faleminderit për teje shumë. Zoti, inshallah për mirë u vim, e ky programi juj, ky televizioni juj, inshallah ka sukses, e u epet marë, e shkojnë, edhe sa të muni, interesoj për pleqtë se qyre. Pleqtë me shku, e mi vetë sa ma shumë se pleqtë janë sukur dhitë kur t'i cofë erri. Pa e mjelë tri herë krejt tomlin s'ta qet. A pe beson ato? Po, Vaci Mark. Qështu janë pleqtë? Faleminderit. Pasha Zotin, pa pa shtrydh kogje mirë nuk qet gjo. Po Faleminderit, Vaci Mark. Shikues të nderuar, mirë mbetshi e shihemi javën e ardhshme me musafirin e radhës.